Rreth 90% e vetvrasjeve vin nga një çrregullim mendor, bën të ditur mjeku psikiatër Roland Lalaj. Për të minimizuar rastet e suicidit, Qendra Komunitare e Shëndetit Mendor Korç ka zgjedhur të zhvillojë një aktivitet me personat që frekuentojnë këtë qendër. Aktiviteti i kësaj të premte e kishte në fokus domosdoshmërinë e komunikimit të personave që vuajnë nga çrregullimet mendore me punonjësit e qendrës për të shprehur ndjesitë dhe përjetimet negative që janë pjesë e përditshmërisë së tyre. Ne çdo 2 apo 3 muaj kemi kryer dhe aktivitete jashtë qendrës komunitare të shëndetit mendor, pra në zonat turistike, ku me një tematik veçantë jeni një njohur dhe natyrisht do të kemi dhe vazhdimësi me vlerat turistike dhe mjedisore të rajonit të Korçës, aktivitete që do të vazhdojnë. Ne kemi kooperim dhe me shumë të mirë, me dy shtëpi të mbështetura, me profesionistët, po dhe me rezidentët e shtëpive të mbështetura. Ata i kemi të pranishëm pothuajse çdo të premte dhe realisht dhe drejtoria e kujdesit të shëndetit parësor të Korçës na ka premtuar për një suport më të mirë financiar për të realizuar aktivitetet në vazhdim. Gjithmonë në trembemi se duke e folur, na duket sikur neve e sillim atë shumë afër vetes tonë. Të flasësh për ndjesitë, të flasësh për emocionet, të flasësh për mënyrën se si jeni ndjerë, për faktin që ka erdhur një moment që jeta juaj nuk ka pasur më vlerë dhe nuk keni dashur më të jetoni dhe të krijoni një të ardhme. Sepse të gjithën e keni përjetuar, të gjithë, dhe ky është një realitet që vërtet ka ekzistuar. Të flasësh do të thotë të dëgjohesh. Të dëgjohesh do të thotë të kuptohesh dhe të kuptohesh do të thotë që të kemi mundësi që të zgjidhim këtë problem. Sipas dhënave nga Qendra Komunitare e Shëndetit Mendor Korç, nga 18 raste vetvrasje që ka patur këtë 8 mujor në qarkun e Korçës, shumë pak persona trajtoheshin pranë kësaj qendre. Minimizimi rasteve të vetvrasjes që vijnë nga frekuentuesit e qendrës ka ardhur fal punës së vazhdueshme të stafit të kësaj qendre për t'u gjendur pranë problemeve të tyre dhe duke i trajtuar edhe nga ana psikologjike, gjë për të cilën kanë më tepër nevojë krahas trajtimit me medikamente.